27 prill. Do ta ndërtoj këtë parti mbi baza krejt të reja, duke i dhënë fund njëherë për gjithmonë nepotizmit në parti dhe në rini dhe gjithë struktura tona, duke i dhënë fund njëherë për gjithmonë mosmbajtjes përgjegjësive, kakofonisë në drejtim dhe lënies hapësirë për alibi, për shfaqsime, për ata që nuk përmbushin detyrimet e tyre dhe përgjegjësitë e tyre. Ndaj, zotja Gjinaso, si që kemi biseduar, bazuar dhe në përvojën tuaj, prej 20 vitesh në këtë forcë politike, po edhe në përvojën tuaj, prej 20 e 6 vitesh së bashku, apo jo? Bëu gati dhe përse 6 tjera, po të duken shumë, të mi presë çdo ditë në stërvitje dhe në palestër, në mënyrë që ne të kemi partinë më demokratike, ku liria e mendimit, ku e drejta e fraksionit, ku gjithçka respektohet në mënyrën më transparente, dhe me këtë rast ftoj cilin do dhe cilën do që ka dëshirë të drejtoj më mirë Partinë e Lirisë të kandidoj në konventën që vjen, ftoj cilin do dhe cilën do që mendon që ka një platformë më të mirë se sa kjo e 5 prioriteteve dhe një statut më të mirë të paraqesin një platformë fraksioni që ta pranojmë në konvent. Por, kjo nuk mund të jetë një forcë politike me dy shofera në timon. Apo jo? Dualizmi ishte shkatrimtar për Partinë Demokratike, qoftë si perceptim. Apo jo? Mosmbajtja e përgjegjësive. Pra le kur futet në një dorë tretë në timon kështu. Edhe asnjës me përgjegjësinë për fatin e autobusit, profesor. Duhet shpejtësi, duhet vendimarrje tjetër, duhet një fuqizim i organizimit dhe i përqendrim i mesazhit politik të 5 prioritetet për 4 milion shqiptarë dhe njëkohësisht një vendimarrje vertikale e menjëhershme në zbatimin e çdo vendimi që merr konventa dhe që do të marrin të gjitha forumet pas konventës. Njëkohësisht, në kuadër të riorganizimit, propozoj, pasaj mirëpresim çdo alternativë, si sekretare të qarkut Tiranës, deputeten dhe nënkryetaren tonë Erisa Xhixho, edhe si një njohëse tashmë shumë të mirë të kryeqytetit, dhe si sekretar të qarkut të Korçës, qoftë edhe përkohësisht, qoftë edhe përgjithsisht, nuk e dihet, zotin Tedi Blushi, sepse tryeza e fundit në Korçë ishte shkëlqyer për arsimin. Falenderoj edhe përfaqësuesin e lartë të VMROs që na nderoi me pjesëmarrjen dhe me idetë e saj. Por që të mungonte në tryezë profesora Avnis Paholli, që ne e dimë gjithë, që ka qenë themelues i Partisë Lirisë, i profesor që në nderon, apo jo profesor Panariti, i profesor që ka bërë kaq shumë fushata në krahët kandidatëve tanë, një profesor që kur nuk përfitoi dhe nuk kërkoi diçka për të përfituar nga Partia e Lirisë, ish LSI-a në pushtet, kjo është e papranueshme dhe unë i kërkoj dhe falje publike, siç vajta dhe i kërkova falje atje poshtë shtëpisë së tij në Korçë. Ja dhe kjo ka të bëjë me organizimin. Dhe me qënë se edhe kjo ka të bëjë me organizimin, një vendim tjetër që propozoj sot është krijimi i komitetit organizator
me rast në 20 vjetorit themelimit të lëvizje socialiste për integrim, një ngjarje madhe në politikën shqiptare, që solli ndryshime të jashtëzakonshme, të kemi dy bashkëkryetarë, me qënë se ata ka shumë e rake edhe barazinë gjinore. Profesorit Mon Panaritin, edhe profesorin tjetër, Bruna Paskalin. Kam një problem të dy, sepse kur shikon, duke njësoj si 20 vite më parë. Po kjo nuk është problem që sjell shqetësim, kjo tregon se sa energji pozitive u ka dhënë lësia njerëzve pozitiv. Ashtu si kurse Bruna kemi punuaj shumë për ti bindur të rind, që të dhurojnë gjak, sepse kjo nuk është vetëm pjesë e një kontributi humanitar për të shpëtuar jetë e për të ndihmuar fëmijët që vuajnë nga talasemia, por është edhe shumë e shëndetshme, apo edhe të zbukuron përveç të tjerave. Ndaj edhe Kristiani është bërë edhe më i bukur, sepse ka qenë jashtëzakonisht aktiv në këto fushatat me gjithë të rinjtë edhe të rejat e lëvizjes rinore për integrim. Dhe njëkohësisht, dua t'i ftoj të 840 delegatët që do të marrin pjesë në Pallatin e Kongreseve dhe 2000 të ftuarit e tjerë në datën 27 prill për të qenë sa më aktiv delegatët, kuptohet, për dhënë mendimet e tyre. Shumë shpejt besoj të premten do mblidhet Komiteti Drejtues Kombëtar, ku zoti Agjinasto do të prezantoj në emër të grupeve të punës projekt programin e ri mbi bazë të 5 prioriteteve, pra 5 prioritetet për 4 milion shqiptar plus dhe projektin e statutit të ri që do të jenë të hapur për diskutim nga e premtja që vjen e deri ditën e fundit, dhe i sekondën e fundit kur do të votohet. Njëkohësisht duhet merren masa për gjithë delegatët që ndodhen jashtë, që të jenë të pranishëm në këtë konvent përmes mikut digital, kështu po i themi.